Tek siguria tek ajo bisedë që hapëm pak më herët, çfarë do të thotë kjo për vendin tonë, me Arment Pirën dhe për të vazhduar bisedën aty ku e la Arment linja sërish për ty. Atëherë, padyshim që disa prej elementeve të sigurisë duhet të diskutohen dhe duhet të ricekën apo jo pa i kësaj përket gjithë qëndrimit që do të kenë refugjatët në kampin e gjatë. Cilat janë disa nga ato shqetësime që paraprakisht u ngritën se përket një pozicionimi të tillë të refugjatëve? Tani për sa i përket të gjithë procesit të sigurisë, janë italianët të cilët ato kanë përgjegjësinë për të kujdesur, për të marrë me gjithë problematikat që do ketë gjatë gjithë kohës qëndrimit në kamp. Problemi është që nëse do kemi arratisje të këtyre të emigrantëve që vinë dhe qëndrojnë në kamp, si do procedohet dhe kush do merret me të, sepse e gjithë procesi i sigurisë dhe i çdo problematike shkelje ligjore që mund bëhet brenda kampit është parashikuar që gjyqet dhe çdo gjë prokurorët hetuesit do jenë italian. Nëse ato do të arratisen do dalin jashtë kampit dhe nuk është ndonjë gjë si praktik në kampe. Po sigurisht që ndodh sepse në kampe të tjera që ne kemi parë në për Europë kanë ndodhur arratisje të tilla, nuk është ndonjë kamp i cili ofron mundësitë që asnjë nga ato që mund të jenë aty mos arratisen. Kampi ka kapacitete prej 3.000-3.600 persona që do ketë lëvizje mujore dhe shkon të 36.000 persona që do jenë në këtë kamp, do qarkullojnë gjatë për një viti dhe mundësia për të larguar nga kampi është goxha e madhe, pasi të gjithë të persona synimin kanë të shkojnë drejt vendet bashkimit evropian dhe një pjesë e tyre gjatë procesit të skualifikimit të gjitha dhënave që do japin, ato arrin ato të që mbushin mendjen oficerëve italianë, ato do i marrin pyetje, ato cilët do t'i ndjekin për t'i dërguar dhe për të përfituar nga azili dhe për të shkuar, për të rrugtuar drejt bashkimit evropian si azil kërkues. Kjo mbetet për të parë sa do jetë numri, por nëse numri do jetë shumë i vogël i atyre që do përfitojnë, pjesa tjetër sigurisht që do tentojë të arratiset. Pjesa tjetër ne kemi parë që Shqipëria është bër rrugkalimi për emigrantët edhe në pjesa tokësore, kështu që nuk përjashtohet mundësia që grupet kriminale të cilat merren me trafikun e qenë njerëzore me klandestinët të krijojnë mundësitë dhe të krijojnë kushtet e nevojshme dhe rrugët e nevojshme që të pas arratisje të marrin ato persona dhe të kalojnë drejt bashkimit evropian, dhe kjo do jetë një nxitje për të patur tentativa arratisje. Akoma kampi është në proces për të parë se si do funksionojë, a do arritë të përballojë fluksin, a do arrin forcat e sigurisë të cilët janë brenda kampin ta menaxhojnë ashtu siç duhet, dhe ajo që është tjetër gjë që mbetet për të parë, si do të ketë problematike në drejtim të trajtimit të këtyre emigrantëve brenda kampit. Aty janë krijuar disa dhoma para burgimi, dukeshin tilla, pra dukeshin si dhoma para burgimi apo dhoma qelije me le të themi sisteme ajrimi, por që në vetvete kampi, nëse e shohim edhe nga lart apo edhe nga pjesa e përbrendshme, ka shumë hekura, ka shumë dritare të kyçura, pra është një lloj para burgimi. Po, në tërësi, kampi është si në pamet e një paraburgimi, por edhe brenda kampit ka një tre dhoma të cilat do përdoren për gjithë ato të cilët shkelin ato rregullat të cilët janë vendosur për kampin. Po, janë dhoma izolimi ku çdo person i cili do ketë shkelje të rregullave të ligjeve që janë përcaktuara brenda kampit, atëherë do veçohen, do futen në kamp, pastaj do procedohen se si do veprohet me të. Besoj që këto dhoma do jenë dhoma të cilat do mbajnë edhe ato të cilët do arratisen dhe gjatë arratisjes do kapen në territorin e Republikës Shqipërisë. Prandaj ka disa pikë pyetje sepse Rama ka thënë që ne nuk marrim asnjë lloj përgjegjësie çfarë ndodh brenda kampit, por nuk është bërë me dije se çfarë përgjegjësie mban shteti shqiptar jashtë kampit dhe për problematika që do ndodhin jashtë këtij kampi. Dhe këtu mbetet një pikë pyetje e cila nuk ka marrë gjigja akoma. Njësoj pak a shumë si në periudhën e paraburgimit, problem mund tjetë edhe sjellja e vetë refugjatëve, ndikuar nga ambientet e përgjithshme, cilat mund shkaktojnë konflikte ose le themi dhunë, pra mund kemi edhe skenat
tashme, cilat urojmë që mos ndjen, por që në kampet përgjithsisht ndodhin rëndom. Tani, ne sigurisht urojmë që mos ndodhi asgjë e keqe për sigurinë edhe fizike të atyre të cilët do qëndrojnë në kamp, qoftë punojësve që do jenë brenda kampit, por qoftë edhe emigrantëve që do jenë aty për të procesuar, për të kaluar drejt Bashkimit Evropian, por këto gjëra janë të paevitueshme për sa kohë aty do ketë jetë, për sa kohë aty do ketë aktivitet dhe janë masa që duhet merren dhe besoj që janë marrë nga pala italiane për të shmangur në maksimum. Por nëse do të ndodhin, sigurisht që përgjithësia është brenda kampit ashtu siç e theksuam, është e palës italiane, ajo do merret me gjithçka, ajo do ketë dhe gjykatësit që do bëhen me në Itali dhe kjo ka ngritur edhe një shqetësim tjetër nga opozita në Itali ku ka akuzuar dhe qeverinë për kostot marramend sepse duke marrë që nga ardhja, që nga qëndrimi kostot që do ketë këtu dhe procesi gjyqësor që do bëhet qoftë për këto problematika që do ndodhin brenda kampit, por qoftë procesi gjyqësor që do bëhet për përfitimin e azilit do jetë një kosto e jashtëzakonshme. Kështu që ne në këtë drejtim nuk kemi përgjegjësi, por ajo që ne duhet të shikojmë dhe si çu pa dhe ditët e fundit nga përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian e kanë quajtur këtë ide të mirë për Bashkimin Evropian, shembull suksesi për Bashkimin Evropian dhe kanë hedhur idenë që shumë vende të tjera të Bashkimit Evropian të përdorin këtë metodë për të frenuar emigrantët. Kjo është një rrezik, një alarm i kuq për Shqipërinë, pasi Shqipëria nuk mund të kthehet në vend pritje të gjithë emigrantëve që shkojnë, që nisen drejt Bashkimit Evropian dhe të vinë të përfundojnë në Shqipëri. Ne jemi një vend shumë i vogël dhe ndoshta një kamp të tillë siç është ky i Lezhës e kemi të tepërt, jo më të bëhemi ne porta hyrëse e të gjithë emigrantëve që vinë për në Europë, për vendet e Bashkimit Evropian dhe të hapen kampe të tilla në Shqipëri. Do ishte një rrezik i jashtëzakonshëm për vendin, për kulturën, për sigurinë kombëtare dhe për gjithasë pasi kampe të tilla do ta rrezikojnë jashtëzakonisht shumë sigurinë në vend. Nuk mund ta marrim të mirëqen kurrë dhe koha do të na japi të drejtë që siguria brenda kampit nuk është në masat 100%, shqetësimet brenda kampit do transferohen dhe jashtë kampit. Unë mendoj dhe kam thënë dhe më parë që struktura ligjvatuese, policia lokale atje është krejtësisht e papërgatitur për të përballuar situata të tilla. Forcat që kryejn shërbim brenda kampit e kanë të ndaluar të dalin jashtë kampit për të mbështetur apo për të dhënë ndihmë në këtë drejtim, kështu që është krejtësisht përgjegjësia e Shqipërisë. Por nëse vërtet do mendohet Shqipëria për të bërë porta hyrëse e të gjithë emigrantëve që tentojnë Bashkimin Evropian, ky është vërtet një këmban alarmi dhe për mua si ekspert sigurie po e shikoj vetëm në aspektin e sigurisë, është një alarm i cili duhet frenohet një orë më parë. Nëse ne do ta lëmë pastaj që kryeministri i vendit të vendosi çdo gjë si në pronën e tij, ky është një rrezik i jashtëzakonshëm dhe sigurisht që do të cënoj rënd sigurinë në vend. Në fakt urojmë që tilla ngjarje të jenë sa më të pakta, qofshin to minimale dhe padyshim është një provë testi, është një test zjarri edhe për autoritetet shqiptare sa i përket një mbarvajtje të tillë. Kujtojmë që nuk është një kamp i ngjashëm si ai në Manc, pasi atje është çdo gjë lirë, ka rrethimin e duhur, por që nuk ka forcat policie, edhe gjithse megjithatë nëse ju kujtohemi pak a shumë edhe nga aty patën ndërhyrjet policisë shtetit për shkak të aktivitetit, megjithatë ky është një kamp krejt tjetër dhe padyshim urojmë që sjellja dhe rrugëlloria e brendshme të zbatohet maksimum. Faleminderit Armand. Faleminderit edhe Faikut dhe